Mirë tha bëri, më hongri karin. Po më pa live, më hajtë më ha karin këtu para syve. Karin më hongri. Se përgjigjen e mori nga unë. Se nuk u dhihem, se jam në aeroport. Bëj si gango këtu unë. Po mes rrugës, keqen xhaxhi. Ikim barbonat për Shqipëri. Hikni bëshima, unë jam për Dubai. Mora gjitha. Isha so... Më duket se shqiptar njëri. Hello. Jemi për... Boni gati për memet. Boni gati për memet. Hello guys. We are going in Dubai. And hello fansat e mi, hello, hello. Not to teacher. We are going to Dubai and I will stay 2 or 3 months because I need to enjoy my life because I'm in depression. All people are seeing me in this moment because are Albanian, but I don't care. Are jealous. Are jealous. These people are going in Albania to eat burek, souvlaki. Me, I'm going in Dubai to eat sushi in front of Burj Khalifa. I will go in the beach. I will go everywhere in luxury place. Ç'të bëjmë? Po më shohin gjithë për zotin. Gjithë po më pa jam. Më plasi rroçka. Shia rob, unë kam blet vetëm pijama, tani 100 euro pijam. Barbon të mutit. Kam blet dy pijama super sexy. Një zi e një bardh. Do bëj një video kur shkoj në Dubai. Do bëj një video. Do bëj video haul. Si dikur, kam kohë që nuk i bëj këto video, e di pse, se jeni xheloza, prandaj nuk i bëj. Jeni xheloza. Hajde herë dysh, herë dysh, herë dysh. Do ma mposhin tërë. Ah, Nuk bëjmë foto. Po, vetëm mos më vrit aman. Kam frikë. Hajde, hajde. Nuk të kap, jo, rri që se je i vogël. Jena bo me paranoja. Hajde. Mirë? Okej. Hajde, rrug marë. Që më që ka... Tamam. Po, ta do mbëshim nderu. Dhiva në brek. Tash, o, bo, do më vrasi edhe kë. Do më vrasi edhe kë. Hello, hello, hello. Kapin e dashnoj që në avion o zemra, hajde se në beqare. Bo, kena vujt për Araba, Marokena, Algeriana, e Egjiptiana. Vieni? Mi no, mi Italy. Italy? Ah. Ma tu, tu il mare di meglio. Ua, vdiqe mas me jeto. Vdiqe mas me jeto. Io. Isha dhe kam larg në avion se më qenë nona për ndryshe. Eh? Tre lule, tre lule, tre lule. Po që ti them jam shqiptare, ti tremë? Ti trem direkt? Perché? Eh? Tu no. Tre lule, tre lule, tre lule, qa loti, qa loti. Gre gjyne gjo shpirt. Qa loti. E shoh që jam kariku, jam si thuhet, kam energji pozitive. Besoj se do shihem shumë shpejt. Besoj nesër mjes kemi punë. Klienti parë, kush do jetë klienti parë? Gre, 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 shpirt, gjune gjo. Kush do jetë klienti parë? Sa kam pak që kam 2 javë, 3 javë, nuk e di. Kam 2-3 javë, kështu që hera parë do jetë shumë, shumë e nxehtë. Shuash, do ketë fat ai që do më kapi. Ua, sa më tremi ky kalamoni që erdhi, o zot, tash do të më rafi. Tash do të më rafi. E moj, po bëj më foto, bëj mos ki turp. Nuk do më gjesh mo, do më lusësh. Mirë. U tram e shkreta, ku erdhi ai banditi, u tram, u tram. U tram e sa njerëz smuar. Hajde gjuni në gjo, gre, o gre, gjuni kapele me. Sa e famshme jam robt. Po duhet ta ngrej çik famën. Do të marr atë Karen Araben, vetëm ai mund të ngrej famën, vetëm ai i dropshi. Me mora ata e ngrej direkt robt. Si thu, na ndjekin shumë veta, me e mora? Si thoni ju, po, apo jo, më ngrihet fama keq fare? Kam frikë se më vjedh apo pidh mund, është për qi rob, më vjedh për... Gjëra për çunës ka dhe lek nuk ka mund në dorë, po problemi më vjedh parfuma me, ja jep dashnorëve të vet. Parfuma gjërat e mia. Është shumë i ndyrë, moj, edhe gjërat e femrave vjedh, është i ndyrë. Unë për aventura jam, po është i ndyrë. Me fut ndere pastaj unë du mu shi dhe me tjerë. Kam frikë se më vjen aty mes natës i kar, unë ndërkohë duke bërë gojore i tjetrit për shembull, në shtëpi time, ai të vjen të zë derën. Këta problem kanë këto pidropsha, ta zënë derën. Unë do të jem e lirë, unë jam nisë për punë, jam nisë për dashuri. Kam për bo video, kam për bo puna. Jam influencer njerëz. Po nisëm për punë. Hajde gjunin e gjo, gjunin e gjo, e, e gjunin e gjo. Është një këtu ma. Hajde, hajde. Mirë që gjujtë e i trakë, bone 15 arsh. Gjuni. Jo, jo, për punë e bëj me, e bëj me klub për punë, vetëm me arabët që e bëj pa klube. Ne itëm gati vit bashk. Arabat, arabat shihen si mu, s'kam qejf as me, ja, ja shifsha rop, tradhtarët e mutit. Frikë është se ky më rref mu. Gati është ai, e di unë. Por ne janë këri. Unë se varja fare, më thotë e nisi dhe të dua, i krekar, i krekar, ku ti thuaj misë të tjere ropshim, falso, ku ti thuaj të këshura kar. Nuk du më t'ja di për dashuri. Dashuria ime do jetë vetëm po qenë një që ka shumë lekë. Me barbona nuk merrem mu. Parasitat, paguaj unë, femër paguaj unë. Ik më se më vjen turp. Pas kam qenë degjenerume. Ik më e turp kesh. Femër e ndyrë. Femër pa cip. Si mund të kenë burrat respekt për ty. Her trash. Kam zo men pasha zotin, kam zo men. Her trash. Her trash. Por se ke merr trash, hajde, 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 kush më don, kush më don merr trash më? Kush më don? Boni gati për memet, 100% kam bone video këto. Të zë derën, ai më nuk e du më se të zë derën, të zë derën, moj, pidropshi. Të zë derën, moj, i ndyri. Hajde gjurin e gjo. O më të më kaloj kë kari, pse më kalon ti mre? Sari. Kalova prap nga inati. To hike në Shqipëri, unë hike në Dubai. Shifi shqiptarët. Grazie. Bye bye! Dubai! I shajta gjithë, i shajta, i telendisha. Ja bora kështu, bye bye. O lot, nuk e pat skenën, se gjithë po më shifshin si mut. Ato të hik Tiranë, unë të hik në Arabi. God is big, remember. Ky pakistanesi ngeli të pa. Hello, you are rich, huh? Hajta pyeti mirë sa punë e bërë këtij. You are rich millionaire? You are Karim? Nuk flet rrotqimi. Deri tani po ma merr të ngoj. I ka bo pyetje të vështirë, pra na s'ka faj. Hello. Hello. Po më shohin gjithë si kara. Hello. Sono qua, sono qua. Ah, dopo il 16, aspetta, sa numër jam unë? Sa che sono in fondo. Saperlo. 27? 27 dietro. Ah, dietro. 27. Mrapa, mrapa, mrapa. Po bona shqyro. I'm the higher in the room. Përshëndetje gjithë shqiptarët që më pa në aeroport. Hikni në Tiranë, hikni. Hello, baby. Oh, Allah. I'm single. Single, baby. I'm single. Hello. And I'm going into Dubai. Prisni. Oh, Allah. Nani ma. Zot, nani ma. Oh. Woo. Yes. Of course. Merhaba. Bësh arabe. Nga inati. Mos pas kam i fëmijë afër. 17 F. Yes. Pas kam një fëmijë afër. Osha mallë shqyr. E ka mallë shqyr. Prit të he. Prit të he. Prit të he, lopa. Se s'po he. U, qa lope jam. Shia rot.